Zoti më lejoni që të gjithë bashk t'u japim lamtëmirën e fundit tre bijve tanë: Kaplan Qazim Gashi, Ilaz Ibrahim Duraku dhe Bekim Zyber Hoti. Ju lutem që të filloni të bëni bartjen e trupave tyre. Në shtëpisë së kulturës që nesër në orë 8 të mëngjesit. Ju falenderoj. Të gjithë ata që kanë për të vënë kurora dhe lule, qoftë në mes, qoftë tek familjarët e tyre, mund të bëjnë ato. Lavdit gjithë të rënë. Ma ti dico, non è un problema.
Τον δεν είναι πρόσωπο, είναι στο δεμόρι. Привет.
Bak manansımız bu. Dhe për e qesin ma ti në mbërë. Thank you.
Yeah.